schon wieder diese Dierbett. Das ist ein guter Kalender, nur ich bin ja, also möchte schon. Da kann man wie Spielbuch und Koena, liebe Sala, der ist ein Wetter mit dir auch. Ich habe auch für die Ecke in der Agenda. Përshëndetje, ju falenderoj gjithëve që keni ardhur këtu sot. Së pari do doja thua dy fjalë për autoren Sara Delson. Ajo konsiderohet një yll i letërsisë perëndim. Sipas gazetës New York Times, ajo është shkrimtarja bestseller numër 1 e 13 romaneve, të cilat janë shitur në miliona kopje në mbar botën, kanë marrë çmime të shumta dhe vlerësime të shkëlqyera. Sara Delson është detituese e çmimit Margaret A. Edwards, që është çmimi i cili lidhet me shkrimtarin i cili me veprën e tij ka dhënë një kontribut të çmuar në vlerësim për të. Librat e saj, disa nga librat e saj janë shpallur si libri më i mirë i vitit për adoleshentë, ndërsa shumë të tjerë janë disa nga librat e tjerë të saj janë futur gjithmonë në 10 në listat e 10 librave më të mirë për adoleshentë. Ajo ka studiuar, ka mbaruar, është diplomuar me rezultate të shkëlqyera në Universitetin e Karolinës së Veriut, por më njëherë pas diplomimit, prindërit e saj, dy pedagogë në këtë universitet, u shqetësuan kur ajo u bëri të ditur se në vend që të dërgonte CV-të e saj për të kërkuar një vend në korporatat amerikane, ajo u tha se do të vazhdonte punën e saj si kameriere dhe ndërkohë do të shkruante. Por prindërit gjithë si gjithë një mbështetën në përpjekjet e saj, por zgjidhja e Delsonit rezultoi të ishte e duhur, sepse kjo lloj pune kishte dy avantazhe për të. Së pari jepte mundësi të shkruante gjatë tërë ditës derisa shkonte në restoran në vendin e preferuar, dhe së dyti jepte mundësi të studionte një shumë dashmëri karakter, personalitetesh që vinin aty për të ngrohtë. Dhe ajo në vërtetë gjeti suksesin relativisht shumë shpejt, sepse vetëm 3 vjet pas diplomimit ajo botoi romanin e saj të parë, Atë Berë, i cili ishte i suksesshëm. Delson është një nga shkrimtarët më të preferuara të adoleshentëve, sepse ajo ka aftësinë të krijojë romane që vetëm kënaqin leksusin, por janë dhe kryevepra letrare në letërsinë për krim. Ato romanet e saj, pra janë siç e thash, të gjitha suksesshme, janë të shkruar me humor, ngrohtësi, optimizëm dhe vërshkojnë sjelljen e adoleshentëve në procesin e tyre të transformimit. Delsonit i pëlqen të trajtoj tema serioze në veprat e saj, sepse ajo thot aty ku ka substancë ka shumë gjëra për të bërë. Dhe temat kryesore që ajo trajton janë familja, zbulimi i vetvetes, ndryshimi. Do të thoya gjithashtu që ajo ka aftësinë të krijojë karaktere të kapur në momentin kyç të ndryshimit, kur atyre u duhet të marrë vendime të rëndësishme. Dhe gjithmonë në veprat e Delsonit gjejmë një pyetje që shtrohet: a mundet pra që njerëzit të ndryshojnë vërtet? Në veprën e saj gjejmë gjithashtu dialoge realiste që janë tepër interesante, as pak të sforcuara. Stili i saj është i rrjedhshëm. Ajo përdor shumë sarkazm, gjuha e saj është e thjeshtë. Leksuesit të rriqen nga fjalit e saj përshkruese që e bën subjektin të duket i vërtet. Pra, do të thoja gjithashtu që ajo ka një dhëmti që disi t'i kthej fabulat e romaneve në histori të bukura, të thella. Ajo disi të futet në mendjen e leksuesve. Ajo di, do të thënë, është shumë e zonja për ti imagjinosh leksuesin gjatë të romanit e saj. Gjatë të romanit, ajo krijon karaktere, ndërton në personazhe origjinale dhe të besueshme. Të gjitha këto pra janë karakteristika që e bëjnë ato vërtet një shkrimtare që preferohet shumë nga adoleshentët. Ajo për shembull thotë gjithashtu se letërsia e mirë artistike nis me diçka të vërtet. Pra duhet filluar me diçka që ka ndodhur vërtet, thotë ajo, dhe pastaj të ndryshohet me atë që ti do të dëshiroje të kishte ndodhur. Të doja gjithashtu tjetër se ajo i vlerëson shumë librat që ka lexuar për adoleshentë në adoleshencën e saj, ata të mirë të pare, thot ajo. Ajo kujton edhe detajet më të vogla përshkruese nga disa nga këta libra, sepse thot të librat atëherë për të ishin diçka e re, dhe kur gjeten e autori, cili duke se thoshte pikërisht atë që ajo ndjente, kjo i bënte shumë përshtypje, dhe pikërisht të do ajo të arrijë me librat e saj, të bëj përshtypje lexuesve, të lërë mbresa atyre, sepse në fund fundit thot ajo, kjo është ajo që aspiron çdo shkrimtar. Romanin, ndoshta do të dalësh pak vetë romani, vetëm dëgjon, i cili është romani i tretë që kam përkthyer nga kjo autore. Unë kam përgatitur dhe
një përmbledhje të librit e cila do transmetohet për pak. Ky roman, Sara Deson thotë që të gjithë janë të interesuar të di se kuj marr ide për librat e mia. Në të vërtetë thotë ajo, këtë nuk e di as vetë, sepse janë shumë mendime, disi të rastësishme, ose shënime në të copëza letrash, apo në anën e prapme të faturave, të cilat mund të kryojnë një roman, por mund tjetë edhe një moment specifik i cili të shtynë njësë është një histori të re, dhe kjo ka ndodhur me romanin vetëm dhe gjatë. Ajo kishte në plan të shkruante një roman, kishte një dy ide që i lidhin në vërdall në kohë, por nuk ishte asgjë konkrete. Një ditë ishte ulur në hotel në një shkollë private, duke pritur në mbante një fjalë për paranxënësta, dhe aty në një pjesë pranë shikon një libër periodik dhjetor me fotografi të nxënësve nga sporte të ndryshme, orë të ndryshme, si dhe në fund faqet e fotografive të maturantëve. Ajo u shikon veçanërisht i bie njëra në sy, një fotografi e tri vajzave të bukura bionde duke pozuar pranë një pishine. Dhe me një herë që me shikimin e parë, ajo nisë të mendoj se domethënë ju duken si ato lloj vajzash që kanë gjithë shka një vetbesim të dukshëm, një jetë të shumë të shkëlqyer, një jetë të shkëlqyer sociale, gjëra që ajo do të kishte dashur të kishte pasur vetë në shkollën e mesme dhe më pas. Pastaj e thirrëm mbante fjalën dhe teksa kthehej në shtëpi nisi të mendonte sërish për këtë fotografi, pra se sa shpejt kishte nisur të bënte hamendësime për të. Dhe mendoi si do të kishte të ishte njëra prej këtyre vajzave, të cilën të gjithë nxitonin ta gjykonin, por që në vërtet mund ta kishin shumë gabim. Dhe kështu nisi të merrte formë historia e Anabelës, e cila rinte pesur në mendjen e saj. Ajo gjithmonë ka dashur të shkruaj një roman të shkurtër, të rrjedhshëm, të këndshëm, të thjeshtë, por edhe thotë kjo nuk ndodh kurrë, sepse gjithmonë më nis me një ide, thotë ajo, pastaj kjo vazhdon me një ide tjetër derisa ta hanë se fotografia që del jashtë kornizës së saj, duke na treguar çfarë ndodh tjetër, gjithçka tjetër përveç asaj që ne shohim vetëm në fillim, domethënë, që nuk mund ta shohim që në fillim. Tani përsa i përket romanit vetëm dhe gjo, ai është një roman i shkruar si që tash me gjutë të thjesht, por me një stil të ashpër që reflekton të razirat e adoleshencës. Ai është personajët tu nuk janë adoleshentët që ju shihni në për filma, këtu personajë kryesor nuk del me vajzën me djalin e presidentit ose shkon në Paris për pushime. Këtu janë personajët janë adoleshent real me probleme reale të cilët përpiqen të shajnë përpara në këtë botë. Është i shkruar në vetën e parë dhe tregohet nga personazhi kryesor që është Anabela. Do thoja që zhvillimi i këtij personazhi është veçanërisht i rëndësishëm sepse u jep mundësi lexuesve të kuptojnë rrethanat që ndikuan në zhvillimin e saj emocional, në krijimin e aftësisë së saj apo nganjëherë edhe paaftësisë për të përballur me konflikte të ndryshme. Anabela pra është vajza që ka gjithçka, kështu duket ajo në fillim të librit në një reklam që bën për një qendër tregtare, ajo është mbretëresha rrezullitse e mbrëmjes së maturës, është një nxënës e shkëlqyer, një vajzë rrethuar nga shoqja, një nxitëse tifoze është mjaft e njohur, por në të vërtetë në jetën reale ajo nuk ka asgjë, asnjë shoqje të ngushtë, që kur nisia me Sofinë u prish edhe përfundoi me përhapjen e tashëtemeve këtij darse për ta. Por Anabela gjithashtu jeton, domethënë, ajo kërkon ta lërë punën fare si modele, se punon si modele, sepse po e ka shumë vështirë ti ato të ëmës, e cila e nxit në karrierën e saj. Ajo jeton në një shtëpi me fasadë prej xhami dhe njerëzit që kalojnë aty pranë, gjithmonë ngadalësojnë shpejtësinë dhe i shohin të ulur në tryezë gjithë familjen. Dhe ajo për e të mëndin se si u duket njerëzve nga jashtë, domethënë kjo familje, sepse ajo e di që pamja jashtë në të dinjen. Dhe ndoshta njerëz do duken si familje normale, por në të vërtetë ata janë shumë larg normale, sepse secili në familje ka problemet e veta. Motra e saj Whitney ka vuar nga anoreksia, motra tjetër Kirsten ka probleme me komunikimin, Emma ka një periudhë depresioni tuajse paralizues, Jati shmang çdo lloj bisede emocionale me vajzat e tij. Ndërkohë dhe Anabela përballet me krizën e saj. Anabela domethënë i ka ndodhur diçka e tmeshme, por ajo përpiqet domethënë ta mbajë gjithçka për brenda sepse nuk do të lëndojë njerëzit e saj të afër. Dhe mirëpo ajo në fund e kupton se të mbash diçka për brenda të lëndon më tepër. Ajo nuk preferon ta shndrojë jetën e saj në një spektakël, por në fund domethënë
duke parë motrat e përballë në sfidat e tyre, duke parë forcën e tyre, ajo fillon të besojë në vetvete. Dhe në fund do të thonë vetëm kur dëgjon zërin e brendshëm brenda vetes, ajo kupton se nuk mund të fshihet më nga e vërteta. Ajo takon Owen i një vit, që është një djalë i gjallë, një djalë i sinqert, i qitër, i cili adhuron muzikën, ka një program të veti në radio, adhuron muzikën techno. Ai bie në dashuri me Anabelën, ajo vetë është i vendosur që të thotë gjithë të vërtetën, pavarësisht nga pasojat, dhe e mëson Anabelën do të thonë se çfarë është e rëndësishme, e mëson atë që të flasë, që të thotë të vërtetën. Do të thoja edhe dy fjalë për temën e romanit, tema kryesore, ajo e nis librin Sara Desen me një shprehje, në fillim të librit ka vënë një shprehje nga Robert Frost, zgjidhja më mirë gjendet përmes thelbit. Në vërtetë, te konsiderohet si temën kryesore të romanit. Në vërtetë, ajo vetë që në shkollë të mesme ka pasur prirjen edhe tani të tërhiqet nga gjërat që e vënë në sikletë, nga gjërat që nervozojnë, mirë po ajo thotë nëse shmang një problemin, ai bëhet më i madh dhe më i vështirë për të zgjidhur. Prandaj nga një herë mënyra më e mirë është marrësh për në thell edhe të çash përpara, sepse ndoshta kjo nuk do të jetë lehtë në fillim, por në fund të gjithçka do të përfundojë të paktën. Një temë tjetër që trajtohet gjerësisht në roman është kapërcimi i pengesave. Këtu personazhet përballen me probleme të ndryshme si anoreksia, izolimi social, depresioni e tjera, dhe romani vetë nga tregon pra se si njerëzit analizon, se si njerëzit gjenë sfide për të dalë nga situata dhe të mërshme në cilat ndodhen. Tem tjetër është izolimi, është zbulimi i vetvetes, është një temë tjetër. Këtu, do të ne gjithë e dim shprehen, ajo që nuk na pret, na bën më të fortë. Dhe ndonë se personajët përballen me situata, me probleme mjaft vështira, ata përjetojnë dhe momente të zbulimit të vetvetes. Tjetër temë, do të një romani eksploron edhe sinqeritetin në marrëdhëniet mes njerëzve, pushtetin të tjerët. Pra gjithë librit ne shohim se si jeta mund të përmirësohet nëse ti hapesh njerëzve të tu të afër, nëse mbështetesh tek të tjerët. Në kohë të vështira mund të thotë ndonjëherë të bëhesh barra atyre, por kjo mund të lidh ndoshta shumë më tepër se ç'mund ta kishe imagjinuar. Ajo ka dhe një veçantë, dhe bëdojmë gjithë mund Sara Desen i përqen që të sjedh në një roman personaje nga romanet e tjera. Për shumë këtu ajo sjedh një dy personajet kryesor të romanit Kjo një mull, duke e shpresuar që lexuesit se do të knaqen të kjo shohin sërish, ndërsa të romani Kjo një mull sjedh një personaje nga dikur si ti. Nuk e dhimë nëse kene një të rëmë. Romanet e tjera janë shpallur si librat më të mirë të vitit, në vitet përkatëse që janë votuar. Edhe ato do të thonë janë, ajo i vlerëson shumë, sidomos dikush si ti, thotë që është romani që ka numrin më të madh të admiruesve sipas saj, dhe është shumë i veçantë për Desen sepse ai i dedikohet shoqes së saj të ngushtë Biancës, e cila i ka qëndruar gjithmonë pranë. Këto dy personazhet kryesore, Rili dhe Scarletta, përballen me vendime të vështira, bëjnë zgjedhjet e tyre, por ndoshta nuk janë më të mira, por këto janë në të vërtetë situata tipike dhe vendime tipike me të cilët përballen adoleshentët amerikanë në jetën reale. Ndërsa për sa i përket romanit Dikur si ti, ai tregon për besimin, besimin në dashuri dhe besimin është një histori dashurie. Tregon për besimin në dashuri dhe besimin në përgjegjësi, pra si mund të besosh në dikë apo në diçka, edhe nëse kjo mund të të trenjë. Reni, personazhi kryesor, nuk ka besim, domethënë nuk preferon të rrezikojë pa pasur një garanci, por në fund ajo që Reni mëson dhe ajo që gjithë mësojmë është se të rrezikosh do të thotë të jetosh. Në një herë duhet të mbyllësh sytë dhe të hidhesh. Falenderoj Keletën për këtë zbërthim që i bërë të tre vekra dhe të Sara Desen, të cilat ajo kanë përkthyer e janë fituar nga votim atojnë. Në qoftë se në një nga të rinjë ka dëshirë që bëjnë e fyetje, që në qoftë në autora, në qoftë me tema të ndryshme, që Sara Desen ndërkut në romanin e saj,
Nuk e bëj. Kam një pyetje. Autoria, përveç këtyre temave të problemeve të adoleshentëve, fokusohet në një temë tjetër në librin e saj? Ajo ka shpar përgjithsisht për adoleshentët, unë kam dëgjuar një intervistë në këto kanal BBC, CNN, nuk e di, dhe një gazetare që kishte lexuar të gjitha veprat e Jeselit, edhe pyeti na do shkruash tani në një libër për të rritur, ta se duhet të lexoj prapë librat e tu, dhe ajo tha që unë nuk e di, po vazhdoj të preferoj domethënë të shkruaj vetëm për adoleshentët, dhe zakonisht këtu janë ato temat reale, domethënë që ajo pasuron temat të adoleshentëve, domethënë problemet me të cilat përballen adoleshentët në jetën reale. Can you hear me?